Këtë të hënë në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve u diskutua dhe për shqyrtimin e kërkesës ankimore të partisë Bindjes Demokratike për zgjedhjet e 3 qershorit. Gjatë mbledhjes ka patur një pyetje të Klemen Zgurit drejtuar përfaqësuesit ligjor të partisë Astrit Patozit. 45 ankimore. Këtë zgjedhjet sorti ndërmjet anëtarëve të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve kush do jetë relatori për kërkesën ankimore. Kemi përgatitur 5 akta. Sikur të kishte fituar Bindja, prapë ankimi kishte. Do ishte dorë Bindja nëse kishte përfaqësuesin tonë. Po e ka përfaqësuesin tu se... Ishte. Po për sort. Se ka me seriozitet këtë çështje. Por kjo pyetje nuk mori një përgjigje konkrete nga ana e Bindjes Demokratike. Mbledhja e radhës e KQZ-s, ku do të vendoset për kërkesën e Bindjes Demokratike, do zhvillohet të martën në orën 10. Disa ditë më para, Astrit Patozi u shfaqi pakënaqur nga zgjedhjet e 3 qershorit. Ai deklaroi se do t'i ankimojë ato pasi ishin të cunguara dhe sipas tij Partia Socialiste e trajtoi partinë e tij si ferrë nëpër këmbë gjatë procesit. Duhet themi se në zgjedhjet e 3 qershorit Bindja Demokratike mori një numër të vogël votash në rang kombëtar.